Më imiton në çdo gjë, por unë jam i pa imitueshëm. Autori mirënjohur i shumë këngëve shqiptare komenton Luizin dhe i flet për lidhjen me vajzën e Jozefinës. E kam njohur kur ka qenë 11 vjeç. Autori i njohur i shumë këngëve shqiptare, Agim Doçi, ka bërë një koment për banorin e shumë përfolur të Big Brother VIP, Luiz Eili. Poeti u shpreh se këngëtari përpiqet që ta imitojë atë në çdo gjë, por sipas tij kjo është e pamundur sepse Doçi është i paimitueshëm.